Temperaturat e ulta të dy ditëve të fundit, të shoqëruara dhe me brym, kanë dëmtuar qindra hektar të mbjella me kulturën e patates në Divjak. Fermerët në këtë zonë shprehen se përkejsimi i motit ka dëmtuar deri në masën 70% të prodhimit që pritej të merrej. Tash ne mbjellim po. Ne nuk na mulon njëri. Fermerin. Pas ne marr. Ne kemi gjysmë në rendimentet të zonë. Ka rënë temperatura e shtara tera, po mund të japë rendiment, po i shumë pak rendimenti mund të japë tani. I shumë e dëmtuar. Këto janë si më të vogla, po janë disa patate që për 3 javë shkulen, jam vegetacion më të madh, ato njëherë e kanë më të vështirë. Vetëm patate. Vetëm patate ka dëmtuar gjithë komplet. Kam aplikuar dhe për naftën 3 herë, nuk kam marrë asnjëherë. Ky është viti 3 që aplikoj, edhe në kjo se nuk e marrë këtë vit, as nuk do aplikoj më. Bëhet, do t'u i krahas. Po mund t'javi nga 30 e ose 20 e, pa jo mund t'javi 15, 20. Kjo që ishe vogël, po to që janë qikë më të mbaja që ka jam me kokra të asbej fare. Si vjet ka bërë shumë, se ishin po, pak si më të hershme, edhe i goditi. I goditi mi oftoshëm, edhe tani nuk s'po mirë me dhe që të bëhen. Po qa rendimendin do japi tani, gjusë për gjusë, jep e pas i jep. Rendimend s'jep me tani. Ashtu si edhe për të gjitha kulturat e tjera në fush, apo edhe në sera, fermerët nuk sigurojnë të mbjellat nga fatkesit natyrore.